bët gati për të nisur takimin skuadra Shkëndijës e nise para këtë sfidë që si në kohët e vjetra të bukura nis me bes sa bes kënga e tifo grupit Ballistët. Krasniqi e merr këtë top, pason, por bllokohet në momentin e parë. Tani lën me Shalën, mundsi për goditje, Shala, lëvizje e tij, finte majta dhe devijohet. Krasniqi harkon në zonë, shumë aty, një goditje që shkon në port, Brumadita, 1-0 avansojmë. Goli tretë sezonal për numrin 22. Nuk e pritur edhe vet Bruno Dita si ka përfunduar ky top në rrjet të tij, minuta 15. Futet Shala, harkimi në zonë, shohim kjo goditje jashta. Sa bukur ka goditur Hakan Spahić me kokë. Stiçin. Hakan Spahić, Elezi dhe Shala, të shohim kalon Krasniqi edhe më tej ai. Jep këto për Shalën, kjo goditje shumë qendror. Velia. Do godas me të majtër fort dhe sa pranë Velia, ka befasuar ndoshta edhe vetveten. Shtati numri 77, Gall Kuresh. Futën dhe ka dalë në zonë këtë top dhe për pak nuk shënon. A i u me nëmër 7. Sun për skuadrën Musafir, Ivan Ivanovski futën në zonë, të shojmë Ivanovski, kjo goditje Spahiu është devijuar në këndore, sa i rrezikshëm është 24 vjeçari. Shalën, nësën për para me Adenis Shalën, apet lehet tek Hakan Spahić, Elezi dhe Shalën, anën tjetër, bukur për Elezi të shojmë, të tari, kalon Elezi, ka penalti. Jo, kartoni verd për Elezin. Për Krasniqin, Shala është në kraun tjetër. Hakan Spahić futet në zonë, të shojmë krosimi. Hakan Spahić kodet, jo, Shala e ka ulur keq për Elezin. Do t'ket goditje, jashtë e djasta Elezi. Limani. Diagonale për Krasniqin, kodet me të parën, nuk i del, ka loj me dorë, thot arbitri. Ka kërkuar me voleta, përfundoj këta aksion. E ndrit Krasniqi, në këto momente mbyllët pjesa e parë, thot Stojan që Stojanov, shkojmë pauzë me përsi 1-0 me golin e Bruno Ditës, pas pauzës e zakonshme rikëthemi pjesën e dytë. Marrë të top, ka Krasniqin, topi për Hakan Spahić, majta e ti është ndalur, rivënjë nga këndi, mundësia e parë për tanë në këtë pjesë të dytë. Bukur për Krasniqin, futët në zonë, të shojmë, top sërish për toke, godet dhe Sky Portës, rivënjë nga këndi. Edhe njerë Krasniqi. Kjo arkim në zonë, blokohet e Lezi. Kthehet këtë top, të shojmë kjo goditje. Traverza. I mohon do pjetër në këtë sfit Bruno Ditës. Velia dhe më tej të shojmë, bashkohet edhe njerë Shala. Velia futet në zonë, do ketë goditje jashtë. E djathë të ti, i vetëmuar Hakan Spahić në zonë. Durot të kthej prapa, Velia. Arkim në zonë, Krasniqi me kokë jashtë. I bishi tani, Ivanovski. Krosim në zonë, Todorov godet në duar të Talesk. Ka larguar Limani këtë top. Kuresh, godet, mbi travers. Ake ka topi në këtë moment. E bën me sfëshorin tani, Krasniqi. Godet dhe të shojmë, jashtë. E djathë të ti. Ska kuptim të vazhdoj loja kur një lojtar ka umbër jetën. Të shojmë Limani tani, mundësi për tanët. E pret aty Shalën, futet në zonë Shala, do ketë goditje, majta e ti është pritur nga Renner. Katër lojtarë jemi më shumë të popullor, me më shumë lojtarë tik veshin për prapa. E bukur kjo lëvizje Maksimovit, futet në zonë, godet dhe largon aty Donchev. Krosim në zonë, dëshojmë atje, cake, nuk drejtojmë topin drejt portës. Në moment e përfundon gjithçka dhe i saktë dhe arbitri Stojan që Stojanov shënon fitore skuadra Shkëndijës me golin e Bruno Ditës në minutën e 5.